Lëna e mallkuar shënjon fatin e PD-s nga Afrokçupi. Ktu Buzlanës në kryeqytet është luajtur drama e vërtetë e Partisë Demokratike. Ktu lindi e ktu i dha fund, atë ditë kur po lindte. Duket si biblike, por kështu ndodhi. Studentët firmtarë që nga qyteti studentëve rrodhën për poshtë kotrës drejt lanës, ku edhe u përleshën me policinë. Pastaj me lanën u shënjua fati total i PD-s. U ndërtuan dhe u shembën dy kulla mesjetare Buzlanës. Të dyja mbanin shpirtin e PD-s. Kulla e parë ishte ajo që u ndërtua gjatë Republikës së Parë të PD-s dhe kulla e dytë kur PD e kishte varrosur Republikën. Nuk e mbani mend të parën? Me siguri që po. Ishte një kullë e palishme, ngritur aqafër sa lagje nga uji i lanës, aty ku sot ndodhet selia e OSHE-s, diku në periferitë të pallatit me shigjeta. Gjithë ndërtimet e palishme alias Kandahar të PD-s Buzlanës dhe në Parkun Rinia u shembën. Veç ajo kullë vetme mbeti për vite. U quhet kulla e qakut. Një malësor, militant i PD-s, ishte ngujuar në atë kullë bashkë për hir të gjakmarrjes që kishte shtënë me fqinjin e vet atje në Tropoj. Kjo ishte kulla e parë. Kulla e dytë është kjo që Saliu e mori me dhunë e me zjarr në 8 janar 2022. Ish Shqupi. Bashkë Buzlanës u bënami, po liftojnë se feri e tani. Folklori i vjetër i vrasjes mes vëllezërve vinte e përshtatej si një mallkim. Mallkimi i lanës për PD-n vjen me ngjashmërinë e lumit Jordan për Palestinën. Edhe lumi Jordan e përshkon mes për mes lindjen e mesme dhe fatin e Palestinës. Aty ndodhet lartësia Golan, ku në dekada është bërë luftë e përgjakshme mes Izraelit e Palestinës. Aty është bregu perëndimor. Aty dhe rripi i Gazës që po luftë përjetojnë. Dhe vet lumi Jordan përmes pislëkut të luftrave nxiton drejt vdekjes që edhe emrin e ka deti i vdekur. Edhe pse në jetën e tij lumi i famshëm prej 150 milësh i gjatë ishte quajtur i bekuar, jo Silana sigurisht. Skena e bekimit më kujtua në datë 8 janar 2022, në mes të luftës për jeta vdekje në kullën e PD-s mes Saliut dhe Lulit. Disa militantë lanë për pak zjarrin e luftës dhe u krodhën në ujin e lanës. Hidhnin ujin në fytyrë e nuk di a laheshin a luteshin. Gjon Pakzori ishte pakzuar në Jordan, por jo në këtë lloj uji që mbledh mbetjet e Tiranës, Buzlanës. PD ka bërë gjithatë luftë, gjithatë kataklizëm me ujë si lana qelibar. Lana e turbullt në 365 ditë shënjoi jo vetëm fillimin dhe fundin e PD-s, por gjithë jetën e saj. Jetë në fitore, jetë në gjyq, jetë në revolucion, jetë në sakrificë, jetë në vrasje, jetë në thonë, jetë në purgator. Të nëntë rrathët e ferrit, PD i kaloi Buzlanës. Këtu marshoi PD triumfalisht në 22 mars 1992. Këtu i ndërtuan pikat e fajteve. Në Hotel Tajti i përuroi Berisha skemat mashtruese gjatë një mbrëmje e gala. Në Parkun Rinia që ndodhet po Buzlanës, u ngritën tempujt e mirëqenies së PD-s, me birra e me rrapet thara nga urinimet. Fed Berisha i madh një ditë vendosi të lërë brakën dhe të vendosi diku afër lanës. Këtu u derdhën lot militantësh kur Berisha i PD-s dha gjasme dorëheqje në 2013-ën. Diku afër lanës, qeveria e PD-s vrau 4 qytetarë që po protestonin kundër korrupsionit qeverisë. Madje krejt Buzlanës ndodhi dhe pakëzimi Berishës si njeri i rrahshëm, i dhunshëm, pra dhe i mundshëm për të dhunuar. Në 6 dhjetor 2022, një grush djeloshari e hodhi për jetë për dhe. Gjithçka ndodhi Buzlumit. Nuk është biblike, por është e shtirë kjo që ka ndodhur. Vetë këta e kanë sejuar fatin e vetë si pas fatit që mund të kishin lindjen e mesme Buz Jordanit. Në jetën e vetë, PD ndërtoj disa lumej si vijandarse e përqarse të kompit. Në vitin 1997, qeveria e PD-s vuri kufirin darës në Vjosë dhe deklaroi se pjesa jugore do të sulmohet me arme me helmim. Por shqiptarët nuk e pranuan kufirin në Vjosë. Pastaj PD-u ngjit në Shkumbin dhe dogji e vrau në Cerrik, në Kuçovë, në Elbasan. Në imagjinatën e PD-s, lumindarës si Jordani në Arabi u vendos të ishte Shkumbini. Por edhe këtu reaguan shqiptarët e nuk e pranuan ndarjen e kombit. Atëherë u përdor lumi i madh si Jordani ndarës. Pastaj Drini. Shqipëria e PD-s mbeti një cop vend me pak fshatra në Tropojë Has. Por prap për në lanë e lanë fatin.